Ama nanën e babën ruje si margaritar sa e ke gjallë. Kujdesu për ta. Riju afër. Merre shembull Ebu Hurejre radiallahu anhu. Ka ardhë transmetime se Ebu Hurejre radiallahu anhu. Është ardhë në transmetim Ebu Hurejra thotë sa herë ka dalë prej derës shpisë, i ka thonë nanës vet, Esselamu alejke ja umma, Esselamu alejke ja umma, paqja dhe shpëtimi i Zotit qoftë mbi ty nana jeme, Rahimek Allah, Rahimekillah, Allahu të mëshiroft, qysh me ke eduku kur kam qenë i vogël, tha ja kthejke nana vet, wa alejke selam ja bunej, paqja e Zotit dhe shpëtimi i tij qoftë mbi ty o djali jem, o biri jem, Allahu të mëshiroft edhe ty qysh po më respekton në pleqëri. Respekto nonën e babën, mos ja kthe fjalën nonës e babës. Mos ja hirmo zemrën, se vallahi billahi ki hak i madh, hak i madh o hak i nanës edhe i babës.